Zoti Kryetar, kërkesa që sapo ju hodhët në votim dhe që është një propozim juaji personal, është tërësisht në shkelje të Rregullores së Kuvendit. Rregullorja e Kuvendit, konkretisht pika 2 e nenit 98 të Rregullores, ju detyron, zoti Peleshi, që të propozoni, kur nuk ka mirëkuptim, siç ishte rasti konkret, t'i propozoni seancës plenare një datë, e cila nuk mund të jetë kurrë më vonë se 30 ditë nga data e paraqitjes së mocionit. Unë nuk e di se si ju dhe matematika juaj e llogarisni 30 ditë 5 muaj, sepse kërkesa jonë është e datës 5 nëntor 2025. Dhe ju vini me propozim për seancën plenare që mocioni të zhvillohet në javën e parë apo të dytë apo të tretë të majit, në shkelje flagrante të Rregullores së Kuvendit. Dhe kjo është shkelja juaj personale. Ju vazhdoni në çdo seancë të shkelni Kushtetutën, të shkelni Rregulloren. Për të vijuar me atë listën që na e tundi kolegu, është fakt që disa herë në Konferencën e Kryetarëve Grupi Parlamentar i Partisë Demokratike ka kërkuar një gjë elementare nga Kryetari i Kuvendit: të na vërë në dispozicion listën e draftligjeve që ky Kuvend do të duhet të miratojë në kuadër të procesit të integrimit. Dhe kanë kaluar 6 muaj që ne e ngremë në çdo mbledhje të Konferencës së Kryetarëve, dhe ju nuk denjoni të informoni opozitën se cila është lista e ligjeve të nevojshme në kuadër të procesit të integrimit. E kemi kërkuar më shumë sesa 10 herë, praktikisht në çdo mbledhje të Konferencës së Kryetarëve. Dhe vini këtu pastaj dhe tundni një listë dhe thoni: ju nuk keni votuar ligjet. Po nga ta dimë ne se cilat janë ligjet, kur ne jemi tërësisht të përjashtuar nga procesi, se cilat janë ligjet që nevojiten në kuadër të ecurisë së procesit të integrimit europian?! Prandaj dhe ligji i ka vendosur detyrimin Këshillit të Ministrave që të informojë, se erdhe këtu dhe the: ka sjellë 4 raporte në Komisionin e Jashtëm. Nuk folëm për raportet në Komisionin e Jashtëm, folëm për një raport, që është detyrim sipas nenit 103 të Rregullores së Kuvendit dhe nenit 18 të ligjit “Për përfshirjen e Kuvendit në procesin e integrimit”, që brenda datës 31 janar të çdo viti Këshilli i Ministrave do të duhet të informojë Kuvendin, seancën plenare, dhe seanca plenare të bëjë një diskutim për procesin e integrimit. Ta përfundojë, ju lutem! Mbi ecurinë e negociatave, mbi përmbushjen e detyrimeve nga ana e Këshillit të Ministrave, mbi detyrat që ka Kuvendi në kuadër të këtij procesi. Dhe kur ju ia mohoni këtë transparencë Kuvendit dhe sigurisht edhe qytetarëve, sigurisht që e keni përjashtuar opozitën nga procesi i integrimit. Dhe e keni përjashtuar me dashje, ekzaktësisht që të bëni atë që bëri zotëria, zoti Balla, tani në foltore, që tundi një listë dhe thotë: ju nuk i keni miratuar ligjet. Na i jepni, pra, cilat janë ligjet, t'i dimë cilat janë ligjet, se ne nuk jemi këtu fasadë juaja. Kemi bërë që ditën e parë, kur kemi hyrë në këtë legjislaturë, kemi thënë një gjë: çdo ligj që është i nevojshëm për procesin e integrimit do të ketë votën e Grupit Parlamentar të Partisë Demokratike. Kemi kërkuar bashkëpunim dhe na është mohuar transparenca minimale për t'i ditur këto projektligje.